Harmonia e ngjyrave është ekspozita e hapur pas ditën e së hënës në Institutin Jonus Emre, me autor Haxhi Kastrati. Një ekspozitë me piktura shumë ngjyrshe e ku mbizotëronte abstraksioni, të cilat janë krijuar rreth 2 vitet e fundit, mblodhi bashkë dashamirës të artit të pikturës. Qëllimi neve si Kosovë edhe si artist ju kumë përgjegj ftesës me knasit institutit Jonus Emre këtu në Shkodër, drejtorit të saj, zotit Zafer Kiuç, për një ekspozit time paracitjes këtu në Shkodër, kuptohet ekspozita e 23 me radhë individuale, personale imja këtu në Shkodër. Qëllimi i ekspozitës është që të prezentohen me një pjesë të krimtarisime të krijuar 2 viteve të fundit, dhe që paraqes shqetësimet ose i frymëzimet e mia. Ekspozita Harmonia e Ngjyrave nga Kosova erdhi në Shkodër në Institutin Jonus Emre e përbërë me 53 piktura të piktorit Haxhi Kastrati, e cila është ekspozita e 23 e tij.